Zgjedhjet, liberalizimi i vizave si dhe reformat ishin momentet ku ndalën gjatë kryetari i qeverisë Sali Berisha dhe drejtori për zgjerimin në Komisionin Europian, Michael Lee. Ky i fundi do të nënvizonte pikërisht momentin historik të vizitës së tij që përkon me hyrjen në fuqi të marrëveshjes së stabilizimit asocimit. The stabilization and association agreement is the only contract. Marrëveshja e stabilizimit asocimit është hapi i vetëm kontraktual që nevojitet vendet për të ecur drejt hapave të tjerë që garantojnë antarësimin. MSA-ja luan rol thelbësor për të arritur këtë objektiv. Kryeministri mëshoi faktin se integrimi është një proces i pandalshëm. Qeveria ime e koncepton kandidimin për anëtarët e Bashkimit Evropian si një proces i cili duhet të ndjekë të gjitha rregullat, procedurat dhe se Shqipëria dhe Shqiptarët duhet të faktojnë të gjitha vendeve dhe antare për kushtimin e tyre ndaj një procesi zgjedhor të lirë dhe të ndershëm të denjë për një kombë dhe një vend demokratik europian. Zgjedhjet u konsideruan një moment i rëndësishëm. Berisha ofroi garanci qeveritare për proces të ndershëm dhe zyrtari i lartë europian besimin se kjo do të ndodhë. The holding of free and fair elections is indeed. Mbajtja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme është një kusht themelor për antarësim. Kryeministri më shpjegoi planin qeveritar për të përshpejtuar procesin në shpërndarjes së kartave dhe besojmë se kjo do të bëjë të mundur që Shqipëria të tejkalojë problemet me regjistrimin e votuesve që zgjedhjet të zhvillohen në mënyrën më të mirë të mundshme. E sigurova nëpërmjet zotit Michael Lee, Komisioni Evropian, se qeveria ime është e vendosur të bëjë të gjitha përpjekjet për një proces zgjedhor të lirë të ndershëm si qëllimi i saj më i parë. Sikundër kërkova që komisioni të inkurajojë vendet anëtare të Bashkimit Evropian për të sjellë numrin më të madh të mundshëm të vëzhguesve. Kryeministri bëri publik një vendim të qeverisë që lidhet me procesin zgjedhor, por që merr në konsiderat ambicien e vendit për të liberalizuar vizat. Sot ne kemi vendosur të bllokojmë tërësisht lëshimin e pasaportave për t'i dhënë përparësi kartave, letër njoftimeve për shkak të votimeve. Komisioni të dërgoj një ekip në fillim në vjeshtës në mënyrë që të njihet me progresin e bërë në fushën e lëshimit të pasaportave në mënyrë që të mund të merren vendimet e duhura. Drejtori për zgjerimin Li bëri një skaner të progresit të vendit në fushën e reformave. Konsensusi politik në këtë drejtim u vlerësua, por Li tha se duhet të ruhet pavarësia gjyqësorit dhe institucioneve kushtetuese. Vlerësim morën përpjekje qeveritare në luftën ndaj korrupsionit. Përgëzova kryeministrin për progresin real në këtë drejtim, por sfidat mbeten jo vetëm për Shqipërinë, por për të gjithë rajonin. Që prej progres raportit të nëntorit të shkuar, Shqipëria ka shënuar progres në fusha të rëndësishme që kanë të bëjnë me standardet europiane. Progres është shënuar në menaxhimin e kufive dhe trafiqit e palishme. Presim progres të mëtejshëm në sigurinë e dokumentave dhe pajisje me pasaportat biometrike është rëndësishme. Krahas takimeve me autoritetet e larta, kryeministrin dhe kryetaren e kuvendit Josefina Topalli, Li do të marrë pjesë në konferencën ndërkombëtare të donatorëve. Shqipëria është zgjedhur për organizimin e saj, ku do të shpallet paketa e Unionit për të ndihmuar ato vende që janë prekur nga kriza financiare.